Luizi i flet banorve, unë e sola Efi në finale, ne nuk kemi zën kur. Luizi në botën e çuditërave vazhdon të jetë i palodhur, çuditë veta dhe ia shet banorve dhe publikut si fakt. E fundit është finale e Efit, në mungesë të saj ai flet me banorët dhe thot se është ai që e ka çuar Efi në finale dhe se mes tyre nuk ka pasur realisht asnjë zëng. Në fakt, Efi nuk është aty për mohim apo pohim, por më shumë se një herë ka thënë që për të, raporti me Luizin nuk ishte lojë dhe fjalët e tij e kanë lënduar vërtet. Mos harrojmë se Efi ka shumë mbështetës jashtë që e quajtën të pamerituar daljen e parakoshme dhe pati shumë vota për të hyrë ajo në shtëpinë e Big Brother, dhe pa diskutim shumë vota që e çuan ato finaliste. Kanali preferuara e publikut dhe Instagrami i saj u rrit ndjeshëm për një kohë të shkurtër. Këto deklarata e Luizit kanë ndarë njerëzit në dy pjesë, ata që e besojnë dhe ata që nuk e besojnë, pasi nuk ishte e hera e parë që këngëtari luan bluffin dhe mermerita. Siç ndodhi me Bledin me nominimet, apo dhe me Kiarën kur i hyri tha se do ta çonte në finale, dhe pasi doli tha unë e dija që nuk shkonte dot Kiarën në finale që natën që hyri për herë të dytë.